Komisioni me rendite se anë dëgjimore për raportin vjetor të vitit 2022 të veprimtarisë të ASM-s. Tëftuar nga ASM-ja është Ardian Balli, koronel, drejtori përgjithshëm, falenderit. I strefi koronel, zënë drejtori përgjithshëm i drejtorisë së zbulimit, dhe zonja Athina Veshi, drejtoreshe drejtorisë analizës, falenderit. Siç vazhduam dhe dje, jemi në vazhdën e disa raportimeve që bën Komisioni i Sigurisë Kombëtare. Ne do vazhdojmë pjesën e parë nga drejtori, një pjesë hyrjes që do bëhet me dyert të hapura dhe pastaj do hedhim votim për të vazhduar dhe në bazë të kërkesës së drejtorit për të vazhduar me dyert mbylla këtë seancë për shkak të veprimtarisë së këtij institucioni kaq të rëndësishëm. Fjala është për ju, zoti Bal. I nderuar zoti kryetari i komisionit, të nderuar deputet antar të këtij komisioni, të nderuar pjesëmarrës. Në funksion të ushtrimit kompetencave të këtij komisioni dhe në zbatim detyrimeve ligjore të Agjencisë Inteligjencë dhe Sigurisë Mbrojtjes, sot do të raportojmë në këtë seancë dëgjimore në lidhje me veprimtarinë e ASM-s gjatë vitit 2022. Është një nder veçantë për ne që të vijojmë takimet dhe komunikimet me komisionin tuaj, që për vitin 2022 kanë qenë më të shpeshta se zakonisht, duke sjellë në vëmendje jo vetëm raportimin e zakonshëm vjetor, por edhe dy vizitat që janë zhvilluar në ambientet e institucionit ton, kun vizitën e dytë patëm nderin të jenë Komisionit të Sigurisë dy govendeve, Shqipërisë dhe Kosovës. Për sa i përket veprimtarisë sonë gjatë vitit 2022, synimi kryesor i punës ASM-s ka qenë realizimi i detyrave në funksion të përmbushjes misionit saj, atë për mbështetjen e autoritetit të drejtimit dhe të komandimit forcave të armatosura dhe forcave të armatosura me inteligjencë në fushën e zbulimit, kundër zbulimit dhe sigurisë në përmbushje të misionit tyre kushtetues. Viti 2022 është shënuar nga ngjarje të paprecedenta me ndikime shumë dimensionale në nivel global, rajonal dhe atë kombëtar, duke patur parasysh këtu kryesisht, por jo vetëm, sulmin e paprovokuar të Federatës Ruse kundër Ukrainës me 24 shkurt, sulmet kibernetike kundër sistemeve digjitale dhe shërbimeve qeveritare online në Korrik dhe në Shtator, kapjen e tre shtetasve të huaj, nga cilët dy rusë dhe një ukrainës në uzinën mekanike Çekin Gramsh me 26 gusht vitit të kaluar, si dhe situata në veri të Kosovës. Për sa më sipër, ASM-ja ka orientuar punën grumbulluese, përpunuese dhe analizuese, si dhe atë mbështetëse operacionale për një informim sa më të saktë dhe në kohë të autoriteteve të drejtimit dhe komandimit të forcave të armatosura, dhe nëse më lejoni, do paraqisim më detajuar veprimtarinë e institucionit tonë për vitin që kaloi. Faleminderit për pjesën e parë. Faleminderit, nderuar koleg, për shkak të rëndësisë së këtij institucioni dhe kërkesës bërë nga drejtori, do doja që pjesën tjetër ta vazhdojmë me dyer të mbyllur për shkak të mediave, jo për shkak të ne deputetëve. Kush dakord që kësa të vazhdojmë me dyer të mbyllur? Dakord? Faleminderit. Jo, po s'ka të bëjë, nuk ka të bëjë për certifikatë. Jo, dorish nuk ka të bëjë se kemi folur. Informacioni do jetë në nivelin e deputetëve, kështu që pastaj nëse ka kërkesa të tjera këtu. Fjala është për ju, zoti Bali.